Mi kthehemi në studion, pjesën e fundit, por jo nga rëndësia, do të flasim për shëndetin, do të flasim fillimisht për temperaturat e larta, rreziqet që vijnë me të, për Covid, duke qenë se ka patur një shtim të rasteve, përfshirë edhe presidentin e Shteteve të Bashkuara Joe Biden që raportua së fundi, por edhe për gjendjen tek spitali onkologjik edhe në tërsi në sistemin shëndetësor. Unë kam lidhje të drejt për drejt doktor Ilir Alemehmetin. Doktor, shumë faleminderit që jemi në kënaqësi të bisedojmë çdo herë. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Mirë, unë po nis bisedën nga temperaturat. Këshillat janë bërë pothuajse të qarta dhe janë logjike, pra shmangja e daljeve të panevojshme, konsumi ujit, qëndrimi në vende relativisht të ftohta. Dhe në këtë sens, çfarë do të sugjeroje për qytetarët, doktor, dhe cilët qytetarë janë më të rrezikuar? Jo, me shumë të drejtë, këto janë po të njëjtat këshilla dhe janë po vit për vit dhe janë njohuri e gjerë popullore tani. Pra, patjetër më të rrezikuarit janë moshat më të vogla dhe moshat më të mëdha, pra dy ekstremet e moshave. Ka njerëz në ndërmjet që kanë ndonjë smundje, të cilët kanë vështirësi moshë ndërmjet, gratë shtatzona, pa tjetër kanë problematikën e përkoshme të shtatzanis, dhe shumë e qartë që në temperatura ka ishtë larta, sa më shumë të evitojmë, pa tjetër pozitive është, pra të shfrytëzojmë më shumë oraret e mëngjesit e darkës, hijet natyrore, atje ku është e mundur kjo, uj pa diskutim, kujdes trupi nuk hum vetëm uj, po hum dhe kripra, kështu që do duhen zëvëndësu dhe kriprat që humben, nuk është thjesht uj a i që del nga trupi jonë për mes djersës, për është një përzjerje bashkë me një sasi kripra, kështu që duhet pas kujdes, se kjo mund shkaktoj të shregullime elektrolitike, sidomos në moshat më të vjetra, sepse ato të dehidratimi ndodhë më shpejt relativisht. Dhe duhet, këto janë kujdes dhe janë njohuri bazike. Shpesher harrohen, por kjo që ndronë, ne duhet të vazhdojmë të ndjekim të lojë këshillash. Pa tjetër, oraret më të nxehta mundësisht të evitohen, jo gjithmonë kjo është e mundur, por të paktën atëherë kur e kemi për zgjedhjet tonë të lirë për hobi, pra për pushime, këtë e kemi në dorë ta bëjmë. Patjetër, rinia e kaq çik më të vështirë se zgjohet më vonë në mëngjes dhe shfrytëzon pikërisht ato orë pak më shumë, por nga krau tjetër kompenson në faktin që reziston më mirë nxehtësisë. Doktor, kemi një, po themi, stereotip të virozave, sigurisht përkasin më shumë po themi muajve të ftoht, por ka viroza dhe gjatëverës, apo jo, duhet bëhet kujdes dhe në këtë aspekt? Gjithmonë ka viroza, për sezon e verë zakonisht janë gastroenterite, pra janë viroza që shkaktojnë probleme të sistemit tretës, këto janë më shumë. Pa tjetër ka dhe baktere, nuk ka thjesht viroza që do të thotë kujdesi me ujin e pishëm, kujdesi me ushqimin, e kemi shumë qartë që temperaturat e larta favorizojnë shtimin e baktereve shumë të shpejt në për ushqime, nëse s'janë konservuar si që duhet, pra në temperaturat frigoriferike për kace. Uji i pishëm është problem i vazhdueshëm në Shqipëri, kështu që unë do këshillojsha në munges të një situatë që të kemi ujë të pishëm rubineti, pa tjetër ujë të konfekcionuar, pra ujë të ambalazhuar, dhe të ruhet dhe kynë kushtet përshtatshme, pra jo të qëndrojnë djelë, sepse edhe kjo favorizon problematikat ndryshme, jo vetëm bakteriale, se kjo është mërruajtu, por dini dhe problematik në plastikës, exakt. Shtu që ajo është shumë e qarë, duhet ruajtur në vende jashtë temperaturat lartë dhe jashtë rrezeve diellit. Dhe këto janë situatat tjera, kurse në veçanti simptoma respiratore, pra aty ku kemi simptoma respiratore, ka një qarkullim, ju e përmendët pak më parë, edhe të Covidit, ka një qarkullim të shtuar, sepse kemi parë që vera nuk e zhduk komplet këtë situatë, ndryshe nga gripi, pra mund të ngjasojnë simptomat me gripin, po grip në korrik me këto të lloj temperaturash nuk ka shumë pak raste të importuara më tepër. Doktor, po me Covidin çfarë po ndodh? Ka raste të konfirmuara në Shqipëri? Patjetër që ka, gjithmonë ka pasur, por tashti ka një val rritje, sepse nuk ka qenë kur një virus që do zhduke, këtë kemi pas të qarë që në 2020-ën, por fatmirësisht nuk është në ajo situata në ato numrat rasteve të rënda, në ato shtrime spitalore, në numra i shtë të mdhej. Buta, apo jo? Nuk janë vetë simptomat, por është organizmi që i ka takuar njëherë këtë virus. Pra shumica dormuese jona është infektuar të paktën njëherë
mendoj që shumica më shumë se një herë, dhe si rjedhoj ky lloj imuniteti, tashpo i vendosur vazhdon përgjigjet. Patjetër, njerëz që kanë probleme me sistemin imunitar dhe që smontojnë dot një mbrojtje imunitare të mjaftueshme, këtu duhet të pas një kujdes i shtuar, por është në shtim, ju po ta shihni për shembull Shtetet Bashkuara të Amerikës, ju përmendët pak më parë presidenti Biden, presidenti zotin Biden, në fakt nuk përbën ndonjë diferencë sepse është pjesë e popullatës amerikane dhe atje është në një maj vale aktualisht që ne flasim, relativisht e krahasueshme me situatën e pozitivitetit që kanë pasur në janar, pra mesi dimrit me mesin e verës, që do të thotë ka një situatë me infeksione të shtuara, por fatmirësisht gjendja spitalore nuk është në ato nivelet kritike që ka qenë vitin e parë. Gjithmonë do ketë raste që përkeqësohen, por numri absolut është shumë shumë më i ulët dhe jemi qartësisht jashtë një fazë akute, por qarkullon. Dhe fatkeqësisht tek ne nuk u ngritën kurrë ato sistemet, le të themi paralajmëruese, pra sistemet e monitorimit ujërave të zeza që do na ndihmonin shumë për të parashikuar nëse na vjen diçka apo jo për Covidin dhe shumë smundje të tjera, se nuk është vetëm për Covidin. Ato testet e shpejta në përfarmaci vazhdojmë si kemi. Erdhi korriku 2024-s dhe njerëzit për ta ditë kanë apo s'kanë e kanë vështirësi, sepse po të ishin pranë ju, keni parasysh dhe kostoja 8 ulët e tyre, lehtësia përdorimit është e madhe, kudo e gjeni në shtete të tjera tek ne sfuten. Do na ndihmonte sepse do shkurtonte kohën që dikush të dinte që është pozitiv dhe ndërkohë mbron të tjerët. Ky është parimi, nuk bëhet kjo për statistika, kjo bëhet që të mbrojnë ato familjar apo koleg, sepse mund të shkojnë punë, duke mos e di, mund të jetë shumë mirë. Këshillat mbeten njëta, kanë mjekësore, por ka kujdes tjerët. Këshillat absolutisht njëtat, nuk kemi asnjë lloj ndryshimi, sillet si viroz, sillet si viroz klasike, siç ka qenë me një periudhë kohore që zgjat diku rreth 5 ditë po shohim. Temperaturat po shkojnë të larta tek smurët, pra ndryshe nga shtame që kemi pas për përpara që temperaturat ka qenë më të buta, këtu kemi temperaturat larta me shumë djersitje, me shumë lodhje dhe dhimbje kockash, po që pastaj kalon vetë përgjithsisht 5-6 ditë zgjat si faze, pastaj fillon bie. Ne po flasim ke rastet që janë klinike, pra janë të qarta. Se kë raste subklinike apo pa klinik fare asimptomatike, pa tjetër këto nuk bindë në sytë mjekut, se nuk i shef dhe nuk e din vetë as pacienti që është smurë. Kështu e po flasim për rastet klinike. Fatmirësisht situata spitalore ka shumë pak, nuk është situata absolute, absolutisht nuk kemi situata dhe viteve të kaluara, por që qarkullon, qarkullon. Ndërkohë që nga krahu tjetër, patjetër gripi nuk ka hyrë akoma. Kështu që në këto raste simptomash të ngjashme me gripin, mendimi i parë është për Covid dhe është për testim. Por mos vendosim panikun, nuk kemi në ato lloj situatash që kemi qenë. Okej, doktor, pam një debat të tensionuar në Komisionin e Shëndetësisë, disa nga deklaratat u bën dhe virale, si për shembull që thjesht me smundjen e kancerit, nuk do me thënë që s'mund punosh, ose që s'do të ketë ndonjëherë barna dhe kjo gjendje do të vazhdoj gjithmonë. Edhe në publik bëjnë shumë çudi. A është korrekte deri diku mjekja, apo është një gafe e pafalshme, sidomos pas një skandali që u zbulua? Unë nuk kam tendencën të gjykoj se si shprehet një person apo një tjetër aq më shumë kur bëhet fjalë për kolege me radhë. Ne kemi interes, kush është interesi publik? Interesi publik nuk është si shpreh unë apo ju apo dikur, është interesi publik është si zgjidhet kjo situatë. Pra, neve kemi nevojë që kjo situatë